Ndërkohë, ne të nderuar shikues të ekranit të A2CNN, zhvendosemi në minutat e intervistës edhe për mëngjesin e sotëm. Bashkohet me ne në këtë transmetim sekretari për çështjet zgjedhore në Partinë Demokratike, zoti Ivi Kason. Mirëmëngjes dhe mirë se vini, zoti Kaso. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Tek kryesa e reformës zgjedhore do të mbetemi pa diskutim në fillim të kësaj bisede. Mund themi pa e peshuar gjatë se mbledhja e djeshme e kryesës për reformën zgjedhore me mekanizmin jashtëparlamentar ishte më produktive si ndërtërallat mes jush e majorancës. Dakordësi në rendite për të gjitha pikat, periudha zgjedhore, kuotat gjinore dhe financimi i partive politike. Zoti Kaso, do të preferoja ta nisnim në fakt me pikën e tretë të fundit që ngjan e para për nga rëndësia e temave. Çfarë nënkuptoj me financimin miks për cilën thatë se arritët dakordancën dje? Atëherë është e vërtetë ajo që thatë ju në parantezë që tryeza e djeshme ishte më produktivja nga tryezat e deri tanishme të Këshillit Politik, pasi ishte e para në cilën ishte parashikuar që diskutoheshin çështje për cilat palët nuk binin dakord dhe kërkohej dakordsi në nivel politik pra për zgjidhjet e dhëna. Dhe si e tillë, sigurisht ishte një hap i madh përpara dhe inkurajues që u gjend konsensus mbi disa pika, të cilat për hir të së vërtetës nuk janë ato që mbartin ndjeshmërinë më të lartë, jo vetëm publike, por edhe të pritshmërisë së njerëzve, por edhe të pozicioneve disi të ngurta të palëve politike. Në këtë kontekst do të isha pak i kujdesshëm për të folur për sinjale të mira nga tryeza e reformës ende ose për sinjale inkurajuese për sa i përket konsensusit të dhënë ndaj propozimeve të opozitës. Por sigurisht një hap i vogël përpara është një hap që gjithsesi duhet vlerësuar dhe ja vlen që të sqarojmë dhe me publikun progresin e bërë ditën e djeshme. Lidhur me pjesën e financimit të partive politike, palët kishin pozicione të qarta dhe disi të ndara. Nga një anë ishte propozimi inovator i opozitës bashkuar, i cila i qëndronte skemës një financimi tërësisht publik, duke hequr dorë, madje duke dhe kriminalizuar dhe ndaluar në mënyrë absolute çdo lloj financimi privat, pra që vinte nga burime private jo shtetërore për partitë politike si në periudhën e fushatës zgjedhore, si në periudhën jashtë fushatës zgjedhore. Pala tjetër sigurisht nuk ka hequr dorë nga skema mikse financimit, të cilin e kemi dhe sot në kodin zgjedhor, pra financimi për fushatat e partive politike të vijë nga burime shtetërore, nga buxheti i shtetit, siç vjen deri tani, dhe një masë e caktuar shumë herë më e madhe të vijë nga burimet private. Duke qenë zgjidhja jonë dhe propozimi jonë radikal, palët në radhë të parë kanë rënë dakord që të adresojnë gjithë problematikën e financimit nëpërmjet një ligji të veçantë tërësor, i cili do të përmbledh gjithë problematikat që lidhen me financimin e politikës në tërësi, pra jo vetëm të partive politike, por edhe të çfarëdo lloj subjekti i cili në mënyrë të drejtë për drejtë ose të tërthort lidhet me këto subjekte politike si në periudhë zgjedhore dhe jo zgjedhore. Por ky ligj i veçantë, i cili do të kërkojë dhe ekspertizën e partnerëve tanë ndërkombëtar, do të fillojë të punohet për të në një moment të dytë, pra mbas miratimit të paketës së reformës zgjedhore dhe të ndryshimeve në kodin zgjedhor. Zoti Kaso, meqense po i referoheni qëndrimeve tuaja fillestare, të cilat po i cilësoni edhe radikale, më lejoni të rikujtoj atë që Partia Demokratike ka propozuar diku rreth datës 3 mars të 2020-s dhe ju keni lejen e plot për të më saksuar aty ku e kam gabim. A ka arritur Partia Demokratike që të imponojë të plot këtë draft propozim, me sa duket keni gjetur një të mesme? Kur ju propozonit ligjin që do të siguronte transparencë me paratë e shqiptarëve, në fundit kishit diku rreth 5 objektiva. Financim privat deri në 50%, ku përjashtoheshin përfituesit nga kontratat shtetërore për 4 vitet e fundit, kontrolli ndërsjellët i financave nga partitë rivale, pra nga ju tek tjetra dhe anasjelltas, verifikimi i transaksioneve nga ekspertët dhe pavlefshmëri e mandatit nëse do të ketë shkelje dispozitash nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. A është pranuar i plot si draft dhe është i saktë? Jeni shumë e saktë, është gjetur konsensusi vetëm mbi 3 nga këto 5 pika. Pra, opozita e bashkuar edhe në tryezën e djeshme nuk ka hequr dorë nga skema e financimit në pjesën më të madhe të vetë nga burimet publike, buxheti i shtetit dhe vetëm në masën 50% të asaj çka vjen nga buxheti i shtetit të mund të mblidhet nga burime private, dhe kjo mbi të gjitha vetëm për këto zgjedhje, pra derisa të punohet për ligjin e ri mbas kësaj reforme zgjedhore dhe derisa ligji i ri të miratohet, i cili sigurisht synojmë që të jetë në masën do me thënë të përcaktoj rregullën e financimit në masën 100% vetëm publik.
Zoti Kaso, cilat janë dy pikat nga këto 5 të cilat janë përjashtuar në tryezën e djeshme? Lidhur me këtë kërkesë dhe ditën e djeshme kemi qëndruar fort dhe besojmë që do të kalojë në këtë formë siç është, për ndalimin për marrjen e përfitimeve, tenderave, koncesioneve për një periudhë caktuar për personat që janë donator të partive, pra moratoriumin e famshëm 4 vjeçar që neve kemi propozuar dhe ky gjeti konsensus ditën e djeshme. Palët nuk kanë gjetur ende konsensus lidhur me mekanizmin e vlerësimit të ndërsjellët, pra me ekspert të ndërsjellët, me të mekanizmin e ashtu quajtur peer review, duke preferuar, pra duke pasur një qëndrim të fortë të palës tjetër që t'ia lërë vetëm organit monitorues të kontrollit të financave, që besojmë që do të ngelet organi më i lartë që drejton zgjedhjet, pra edhe për këto zgjedhje. Pra mos të kenë subjektet aksesin e kontrollit tek partitë rivale. Jo, ta ketë vetëm organi monitorues, KQZ-ja në rastin konkret nëpërmjet auditëve të pavarur dhe të certifikuar, duke patur në këtë rast edhe një qëndrim të ekspertëve ndërkombëtar, të cilët sugjerojnë që kjo është një çështje delikate dhe duhet të adresohet në një moment të dytë pas reformës. Ka pra, siç e thash, disa çështje teknike të cilët ende nuk është gjetur dakordësi e plotë e palëve, por kemi besimin se edhe me prezencën e ekspertëve ndërkombëtar në tryezë, të cilët na sjellin dhe na përqasin modelet më të mira të cilat janë sot në qarkullim, do të gjendet konsensus mbi parime. Dhe janë parime të cilat opozita për cilat ka qëndruar fort, vazhdon të qëndrojë fort dhe nga cilat nuk do të heqi dorë derisa një legjislacion i plot dhe jo më i fragmentuar, pra në kod zgjedhor dhe në ligjin për partitë politike, derisa një legjislacion i plot të jetë dhe të sanksionojë financimin mase 100% vetëm nga burime shtetërore. Pra ky është objektivi jon dhe besojmë që nëpërmjet miratimit të ligjit plot do të mund ta Zoti Kaso, nëse flasim për paratë dhe financat e partive, nuk kemi si ta anashkalojmë në këtë diskutim një protagoniste që ishte dhe dje e gjithherë pjesë e diskutimit edhe tryezës. E kam fjalën për zonjën Hajdari. Ajo deklaroi mbrëm në studion e A2 se kishte një marrëveshje paraprake mes jush se përket dyfishimit të buxhetit të partive politike në thithjen të marrin më shumë para gjatë zgjedhjeve. Për mua kjo është pa kuptim, deklaroi zonja Hajdari. Ka një shqetësim pra që vjen nga brenda tryezës, po shkoni drejt një make-upi reforme që do të tentonte të cilëte në vëmendje transparencën në fillesa për financat e partive dhe shkon drejt ides thjesht të dyfishimit të financave, sepse kjo akuzë të çon në këtë aludim. Absolutisht jo, unë shpresoj që zonja Hajdari, pavarësisht se nuk u bë pjesë e diskutimit, ta ketë kuptuar mirë se çfarë u diskutua ditën e djeshme, duke propozuar një skem krejt të re financimi, si ajo e propozuar nga opozita. Pra, duhet të kujtojmë gjithë atyre që na ndjekin që skema e sotme financimin që parashikon kodi zgjedhor, parashikon financim tashmë të aktivitetit partive politike gjatë fushatës nga buxheti i shtetit, në një mas të caktuar dhe të drejtën për këto subjekte që të mbledhin nga burime private, nga gjithë ata që kanë në rastin konkret interesa konkrete për kontrata shtetërore, për favore, koncesione, tendera e tjera, deri në 10 herë masën e shumës që merret nga buxheti i shtetit. Sigurisht, logjika e reformës së financimit partive politike shkon në kufizimin e shpenzimeve, në kufizimin edhe të drejtës për të mbledhur para nga burime private dhe në reduktimin drastik, pasi sot, rikujtoj edhe një herë, kemi të drejtë të mbledhim 10 herë shumën që marrim nga buxheti i shtetit partitë politike. Propozimi jonë është ta presim fare të drejtën e partive që të mbledhi të ardhura nga burimet që nuk janë buxheti i shtetit, ose të paktën për këto zgjedhje të aplikohet në masën e gjysmës së sasisë që marrim nga buxheti i shtetit. Çka do të thotë një reduktim të paktën 20 herë i burimeve të fushatës. Por sigurisht, neve nga ana tjetër nuk jemi që me njërën dorë të mbyllim një robinet dhe me dorën tjetër të hapim një robinet tjetër, pra t'i lëmë që të operojnë subjektet politike në paligjshmëri dhe në mungesë të plot kontrolli për sa i përket nevojave të tyre për të mbuluar fushatën, pasi subjektet politike, si subjekte dhe të drejtës kushtetuese dhe si asete publike në këtë vend kanë të drejtën e tyre që të zhvillojnë një fushatë zgjedhore dinjitoze, të bazuar mbi aktivitete të lejuara dhe të cilat kanë një kosto të njohur dhe të miratuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Dhe pikërisht duke u bazuar edhe mbi një vlerësim të Këshillit të Evropës dhe të ODIHR-it, të cilët kanë nxjerrë një kosto të caktuar për aktivitetet fushatës, ose qoftë edhe për nevojat e një kandidati që garon në siglin e një partie politike, është propozuar nga ana jon trefishimi i burimeve i financimit nga burimet shtetërore, pra nga buxheti i shtetit, i cili gjithsesi do të ishte i pamjaftueshëm
për të mbuluar koston reale të fushatës në masën që zhvillohet sot, por gjithsesi do t'u lejonte subjekteve politike që të zhvillonin një fushat dinjitoze. Pra, duke shmangur privatin edhe duke shtuar zërat buxhetor të cilat gjithmonë edhe pse trefishuar në propozim vinë si zëra nga buxheti i shtetit. Kemi vendosur që të zhvendosim fushatën e subjekteve zgjedhore nga mungesa e plot e transparencës dhe nga lidhjet e ngushta me operatorët privat në dritë të diellit, në transparencë, duke u bazuar vetëm ose në masën më të madhe, le të themi, në financimin që marrin nga buxheti i shtetit. Sigurisht janë shtuar dhe mekanizmat e kontrollit dhe të verifikimit, duke futur 2 mekanizma vlerësues të njëkohshëm që janë monitoruesit e pavarur që do të caktohen pranë subjekteve politike përgjatë gjithë fushatës zgjedhore, të cilët do të ndjekin në terren çdo lloj aktiviteti që zhvillojnë partitë politike, dhe më pas audituesit financiar të certifikuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, çka do të bëjë që kryqëzimi i njëkohshëm i të dhënave të këtyre 2 operatorëve të pavarur do të mund të japi organit monitorues, që është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, një pasqyrë reale mbi aktivitetet dhe mbi shpenzimet që subjektet politike bëjnë gjatë periudhës fushatës zgjedhore. Pra, do të jenë 2 hallka të cilat do të shërbejnë si garanci për transparencën e financave. Sigurisht, të paktën këto 2 hallka, nuk ka asgjë të pazakont, nuk ka asnjë marrëveshje nën tavolinë, por më besoni që të gjitha propozimet tona janë bazuar në praktikat më të mira ndërkombëtare, janë të mbështetura edhe mbi dokumenta pune, të cilët janë prodhuar nga, siç e thash, partnerë ndërkombëtarë që na asistojnë, nga Këshilli i Evropës, i cili ka një projekt të posaçëm për sa i përket çështjeve të financimit, dhe nga Instituti Demokrat Amerikan, i cili gjithashtu ka ekspertizën dhe një projekt me cilin asiston Komisioni Qendror të Zgjedhjeve dhe Komisionin e Reformës. Pra janë bazuar mbi dokumenta ndërkombëtare, mbi praktika më të mira dhe tek e fundit ajo çka duket se mbetet vetëm tek vullneti i implementimit, si gjithherë, zoti Kaso. Sigurisht kemi besim që shtimi i mekanizmave monitorues edhe vlerësues do të na japë një pasqyrë më të qartë të shpenzimeve të partive politike, por mbi të gjitha jemi përpjekur dhe besoj do t'i arrijmë që të shkëpusim varësinë e plot të subjekteve politike në procesin e tyre garues nga interesat e mëdha financiare private, të cilët në një moment mbas zgjedhjeve favoret do t'i kërkojnë disa herë më shumë në raport me financimin që japin për subjektet politike gjatë fushatës. Zoti Kaso, edhe 2 pika të tjera për të cilat ditën e djeshme keni arritur një dakordancë në parim: kuotat gjinore, 1/3 emra të jetë femër dhe periudat zgjedhore. Çfarë plotësimi i sjellin këto 2 pika reformimit të sistemit zgjedhor në vend? Nëse ju si opozit flisni prej vitesh tashmë për nevojën e zgjedhjeve të lira e të ndershme, cili është kontributi që japin këto 2 pika që dje u njohën si rezultat i mirë? Le të themi, duke e nisur nga e fundit që ju thatë periudha zgjedhore, është vërejtur që periudha zgjedhore e përcaktuar deri tani për zhvillimin, për mbajtjen e periudhës së zgjedhjeve, pra ka qenë e papërshtatshme, kjo për shkak se pavarësisht se parashikohej në ligj që të ishte të paktën një periudhë prej 2 muaj e gjysmë në pranverë dhe 2 muaj në vjesht, përsëri presidenti ka patur një kufizim në dekretimin e datës zgjedhjeve, duke u detyruar nëpërmjet kodit zgjedhor që të dekretonte si datë zgjedhjesh një nga 2 të diellat e fundit të secilës periudhë zgjedhore. Pra praktikisht periudhë zgjedhore do të ishin 2 javët e fundit të qershorit dhe 2 javët e fundit të nëntorit, duke e sjell këtë periudhë zgjedhjesh afër temperaturave të nxehta dhe afër periudhës ku një pjesë e mirë e shqiptarëve largohen për punë sezonale në vende të fqinj dhe një pjesë tjetër pse jo u drejtohet edhe plazheve e joshur nga temperaturat e nxehta, pra duke e bërë jo efektive këtë periudhë si periudhë zgjedhjesh. Dhe gjithashtu e njëjta gjë dhe për periudhën e vjeshtës, kur ishte shumë pranë temperaturave të ftohta të fundit të nëntorit. Për ta bërë më efektive, është propozuar dhe është rënë dakord nga Palët që të jetë periudha 15 prill-15 maj në pranverë, pra larg të ftohtit të ditëve të para të pranverës, muajve të para të pranverës, por larg të nxehtit të verës. E njëjta gjë dhe për periudhën e vjeshtës, pra duke synuar në këtë mënyrë që të kemi një pjesëmarrje sa më të madhe të njerëzve në kushtet më optimale për sa i përket periudhës zgjedhore. Pra, çështja e komoditeti edhe temperaturës, zoti Kaso, nëse jemi te kuotat gjinore, ju keni qenë parimisht dakord që 30% e listave t'i përkasin gjinisë femërore. Megjithatë, një rekomandim i cili ka ardhur nga OSBE Odir thoshte që kuotat 30% duhet të vlej për përbërjen në total të kuvendit dhe jo thjesht për listat e kandidatëve, që do të qonte femrat në fund të listave dhe do të rrezikonte sërish pozicionet. Si keni rënë dakord për këtë çështje? Është një çështje ende e hapur në këndvështrimin ton, ka disa praktika të mira dhe disa rekomandime. Neve kemi bërë të njohur pozicionin ton që
përsa i përket rritjes së standardeve të pjesëmarrjes së gjinishëm pak të përfaqësuar në jo vetëm lista por edhe në kuvendin e Shqipërisë. Dhe sigurisht progresi i shënuar që nga gjendja, le të themi, e vitit 2008, kur është ngritur për herë të parë niveli rekomandimi, pjesëmarrja e balancuar në lista dhe më pas në kuvendin e Shqipërisë, është përmirësuar ndjeshëm. Mjafton të kujtojmë që sot, ose në përbërjet e kuvendit të Shqipërisë, në 2 legislaturat e fundit është arritur dhe tejkaluar kuota e 30% de facto. Pra, në 2 parlamentet e fundit, më shumë se 30% kanë qenë të gjinisë më pak të përfaqësuar, që ka qenë gjinia femërore. Dhe le të themi që kjo ka qenë si rezultati një pune të mirë që është bërë reformë mbas reforme duke i rritur standardet. Synojmë që dhe nëpërmjet kësaj reforme ta adresojmë rekomandimin duke rritur më shumë standardet, duke rritur sanksionet për partitë politike dhe duke bërë efektive kuotën 30%. Aty ku ndahen palët është çështja e mekanizmave. Ne nuk besojmë që një mekanizëm rigjid, pra duke përcaktuar në mënyrë rigjide dhe mekanike 1/3 e zgjidh problematikën. Ka mekanizma të tjerë, nga të cilat neve kemi propozuar disa, kemi propozuar mekanizmi që 1 nga 3 të parat në çfarë do lloj liste në bazë qarku, siç është sistemi tanishëm, të jetë të gjinisë më pak të përfaqësuar. Ka patur një handicap çështja e listave të deputetëve, e cila nuk ka patur një limit maksimal, çka e bënte kuotën 30% jo efektive, pasi aplikojë në një numër të pacaktuar, le të themi, dhe jo në numrin çka do të ishte pa llogaritshme, kush ishte 30%. Dhe jo në numrin e deputetëve të cilët jo në numrin e deputetëve të cilët një zonë zgjedhore do të kishte. Kemi propozuar dhe është pranuar propozimi jo për të vënë një kapak maksimal listës dhe gjithashtu është propozuar, le të themi, në rrugën e pranimit propozimi jo për një sankcion më të rritur, pra një sankcion financiar siç ka qenë deri më sot për sa i përket thyerjeve të subjekteve politike në momentin e dorëzimit të listës tyre lidhur me kuotën gjinore. Më parë sanksioni ka qenë dhe është aktualisht gjob në një masë, pavarësisht se në një masë të madhe. Kemi propozuar që sanksioni të jetë mospranimi tërësor i listës nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, pra duke i bërë kështu subjektet më të përgjithshme dhe të detyruar në një farë mënyrë që ta mendojnë disa herë, jo 2 herë, por disa herë, çështjen e mos përfaqësimit të duhur gjinor në lista. Zotë Kaso, edhe cila është kuota numerike të cilën e ka propozuar Partia Demokratike që ka mbetur ende në stadin e propozimit? Ka të bëjë me mekanizmin dhe jo me një kuotë rigjide numerike. Besojmë që në këtë mënyrë përmbushet rekomandimi i ODIHR-it, i cili flet për incentiva në mënyrë që ta bëjnë efektive kuotën ose të garantojnë që kuota të jetë efektive. Dhe besoj që këto incentivi janë tërësisht të mjaftueshëm për t'i shtyr partitë politike drejt respektimit i cili duhet të bëhet më pas i natyrshëm i kuotës gjinore dhe pse jo i barazimit edhe në përfaqësi gjinor në listat e kandidatëve për deputet, duke filluar ndoshta edhe që nga këto zgjedhje. Zotë Kaso, le të rikthehemi tek ai diskutimi të cilën nuk e na shkalojmë dot në asnjë prej diskutimeve kur flasim për reformën zgjedhore. Çështja e sistemit. E kemi thënë shpesh duket se vetmja që vazhdon të këmbgul dhe zotohet se bën një gjë të tillë, zotohet për një betejë ku nuk ka mbështetje është zonja Hajdari. Çështja e sistemit është ende në listën tuaj të diskutime, thatë fillimisht që ajo nuk është e përjashtuar. E keni thënë edhe motivacionin dhe alibinë e kohës fizike së pamundur. A besoni vërtet se ky është penaliteti i vetëm dhe nuk ka një dakordancë për cilën ju kujdeseni të ma theksoni dhe saksoni shpesh nën tavolinë mes jush dhe mazhorancës për të mos e prekur në realitet sistemin? Nuk ka asnjë arsye për të patur një marrëveshje aq më pak të fshehtë midis palëve për çështjen e sistemit. Çështja e sistemit është një çështje e cila mbart një jo vetëm një interes të gjerë mediatik, edhe është kthyer tashmë çështja më në mod në diskutimet në çdo tryezë mediatike, por mbart gjithashtu një interes të lartë publik dhe mbi të gjitha një interes të madh edhe shoqëror dhe politik për sa i përket sepse është një çështje që ndikon drejt për së drejti në legjitimitetin e institucioneve që do të prodhojnë zgjedhjet e lira dhe të ndershme, të cilat janë më pas baza dhe themeli i funksionimit të një shteti ligjor. Pra nuk është një çështje e cila mund ta anashkalohet në heshtje ose aq më pak një çështje në cilën mund të bëhen marrëveshje nën tavolinë dhe më pas nuk bëhen të njohura për publikun.
Neve kemi thënë dhe vazhdojmë të themi që është një çështje që është ende në tryezën e diskutimit të Këshillit Politik dhe kur diskutohet me seriozitet kjo çështje, palët do të mbajnë qëndrimet e tyre dhe më besoni që ka qëndrime qoftë edhe kreative nga secila nga palët. Zoti Kaso, është e vërtetë që nuk e keni përjashtuar nga lista e diskutimeve, por gjithmonë duke u referuar një momenti të dytë edhe mungesës së kohës fizike. Ajo çka nuk duhet të ndodhi përsa i përket çështjes sistemit është kjo çështje pra qasja që palët i bëjnë kësaj çështje është të jetë me parulla dhe me slogane duke u përpjekur që këtë çështje ta zgjidhin më shumë në forume mediatike ekstra të tryezës politike, përsa kohë që ka ende një tryezë të Këshillit Politik e cila është e mandatuar edhe për këtë çështje dhe e cila nuk e ka përjashtuar nga agjenda e vet. Nuk është çështje mbi gjitha kohë fizike, por është çështje që palët duhet t'i afrohen kësaj çështje me vërtetësi dhe duke u përpjekur që gjejnë zgjidhje afatgjata, zgjidhje të cilat mos nisen nga interesa të ngushta, interesa qoftë edhe personale për të faktorizuar në një moment caktuar ose për të faktorizuar një forcë politike, qoftë kjo dhe emergjente, siç secili nga njëra anë është i legjitimuar dhe në drejtën e Zotit që ta bëjë për veten e vet, por më besoni që nuk është çështje e cila i bën mirë shoqërisë shqiptare ose legitimitetit të institucioneve demokratike, siç e thash më përpara, që është më e rëndësishme se çdo interes partijak. Zoti Kaso, kjo qasje për cilën po flisni nga subjektet politike e vërtetë dhe që do ta bënte objektiv diskutimin dhe objektive të nevojshme rezultatet në praktik. A mund të jetë sugjerimi i cili ka ardhur nga ambasada amerikane për një formulë të mundshme daneze për t'u aplikuar në Shqipëri? Unë nuk di të ketë një pozicion publik të asnjë përfaqësie të huaj lidhur me në fakt një pjesë e liderëve të opozitës jashtëparlamentare kanë propozuar si një propozim ka mbërritur me përjashtim të zotit Basha, i cili tha se nuk e njihte. Kam dëgjuar personalisht nuk kam parë në një propozim të tillë, kam dëgjuar për një propozim të tillë në media nga disa lider partish, qoftë edhe nga zonja Hajdari, nuk e kam parë ende të shkruar një propozim dhe mbi të gjitha nuk kam parë asnjë përfaqësi të huaj që të marrë autorsinë e tij dhe aq më pak ta mbështesje. Prandaj do të isha i kujdesshëm të flisja për mbështetje amerikane ose propozim amerikan. Ka opinione të shumta edhe të kohëve të fundit Komisionit Venecias, të cilat e konsiderojnë gjithashtu dhe standardet gjithpranuara të ODIHR-it, të cilët e konsiderojnë çështjen e sistemit si një çështje sovrane të një vendi sovran. Pra secili vend duhet të aplikojë atë sistem të cilin sheh se është më i përshtatshëm për kushtet e demokracisë së saj, për traditën historike dhe demokratike të zgjedhësve të vet. Pra, le të themi, nuk ka një standard të gjithpranuar se cili sistem është më i mirë se tjetri. Prandaj jemi në një terren shumë të gjerë, por nga ana tjetër shumë të rrëshqitshëm dhe të gjitha palët duhet bëjnë kujdes sepse në ndryshim nga çështje të tjera për cilat palët kanë pozicionet e tyre rigjide, qoftë edhe të largta, kemi gjithmonë një udhërfyes që janë praktikat më të mira të ODIHR-it ose standardet më të mira ndërkombëtare dhe nga ato udhëhiqemi dhe drejt atyre shkojmë. Për çështjen e sistemit nuk ka një standard të gjithpranuar ndërkombëtar se cili është sistemi më i mirë ose më i përshtatshëm. Asnjë nga partnerët ndërkombëtar që na asiston refuzon, pra nuk pranon që të përfshihet në një debat të tillë ose në dhënie ekspertize se cili sistem do të ishte më i përshtatshëm për Shqipërinë. Prandaj dhe palët ndodhen, le të themi, disi larg në këndvështrimet e tyre dhe gjithkush është legjitimuar të thotë çfarë të doj, por sigurisht kjo nuk e bën më të lehtë punën e Këshillit Politik ose të atyre të cilët janë mandatuar në një moment caktuar, siç është Këshilli Politik, që të merren me çështjen e sistemit. Përkundrazi e bën më të vështirë dhe prandaj ishte dhe sugjerimi im, siç u ndalëm përpara, që palët duhet t'i ofrojnë kësaj çështje me vërtetësi, duke hequr pak dorë nga interesat e tyre të ngushta politike dhe duke u përpjekur që të bëjnë atë çka është më e mira për Shqipërinë, po jo tani për këto zgjedhje, për të siguruar që një palë ose qoftë një individ i caktuar të futet në parlamentin e ardhshëm, po në cili do të jetë sistemi më i mirë për Shqipërinë për 20, 30, 50 vitet e ardhshme, në mënyrë që zgjedhjet jenë të pakontestuara, në mënyrë që institucionet që do të prodhohen nga këto zgjedhje të jenë të pakontestuar, të gëzojnë besimin e publikut dhe më pas të sigurohet që në Shqipëri të funksionojë më në fund demokracia. Zoti Kaso, krime zgjedhore, amnistia e personave që denoncojnë krime zgjedhore do të jenë disa prej temave që do të diskutohen nesër. A ka tema të tjera të rëndësishme që kanë mbetur në tryezë dhe a do të ketë vështirësi për ta përmbyllur brenda deadline-it të datës 31 këtë marrëveshje? Siç thatë edhe ju, këto janë disa nga temat që do të diskutohen nesër, ka ende mjaft tema të nxehta, siç janë propozimet tona, të cilat në masën e tyre më të madhe janë pranuar, për sa i përket rolit të policisë në zgjedhje, rolit në përgjegjësi të organeve ligjzbatuese në zgjedhje, të prokurorisë posaçme, pra SPAK-ut dhe të Byros Kombëtare të Hetimit,
të cilët duhet të marrin rolin që u takon të kenë me kushtetut edhe në procesin zgjedhor, për sa i përket ndjekjes në nivelet larta të korrupsionit zgjedhor, aktiv dhe pasiv. Propozime të tjera që kanë të bëjnë me administrimin zgjedhor, pra të ashtu quajtur në administratë zgjedhore në gjitha nivelet, duke mos lënë pa përmendur dhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, që është niveli më i lartë i administrimit zgjedhor. Çështjet kanë të bëjnë me procesin ose procedurat ankimore dhe me forumin ku do të zgjidhen ankimet zgjedhore, pra kolegjin zgjedhor, dhe mjaft çështje të tjera të cilat janë tema të nxehta midis palëve, por mbi të gjitha mbi propozimin ton kryesor, atë të një qeverie tranzitore kujdestare përpara zgjedhjeve në modelin më të mirë i cili aplikohet edhe sot edhe në mjaft vendet të rajonit. Pra, Zoti Kaso, a keni një parafrim të qëndrimeve çka do t'ju lejonte të mbanit premtimin e datës 31? Unë jam besim plot që ne nga ana jonë si opozit kemi bërë, jo vetëm kemi bërë një punë serioze të cilën e kemi dëshmuar deri tani nëpërmjet dokumenteve të shumta që kemi prodhuar dhe kemi hedhur për diskutim në tryezën e debatit, por që do të ketë përpjekje serioze nga ana e opozitës bashkuar e gjithë përfaqësuesve të saj në tryezën e Këshillit Politik për të dhënë konsensus bazuar mbi praktikat më të mira dhe standardet më të mira sot në qarkullim dhe për të kërkuar konsensus nga pala tjetër. Nuk shoh asnjë arsye se pse propozimet tona, të cilët janë njohur dhe nga partnerët tanë si të bazuar mbi standarde, nuk duhet pranohen ose nuk mund të gjendet konsensus ndërmjet tyre. Pra, besoj që me pak vullnet të mirë nga pala tjetër, mund të arrihet konsensus për shumë nga pikat e nxehta dhe pse jo dhe mbi krye kërkesën tonë, siç e thash përpara, që i lidh të gjitha kërkesat tona atë të qeverisë kujdestare, e cili duhet të bëhet rregull në Shqipëri, për sa kohë Shqipëria nuk është ende anëtare me drejta të plota e Bashkimit Evropian. Përgjigjen do e marrim për çështjet ditës. Zoti Kaso, unë ju falenderoj për minutat që na dedikuat sot dhe suksese në misionin që keni marrë përsipër. Faleminderit juve për ftesën.